Do vijemi më tej me turizëm dhe të fokusohemi në zonën e Vlorës, ku sezoni turistik tashmë ka nisur, turistët kanë mbërritur, strukturat akomoduese tregojnë që do të kemi të bëjmë me një sezon premtues, por problematikat kanë qenë prezente edhe në këtë sezon të ri turistik, në vitin më të mirë të turizmit, siç edhe themi shpeshherë në këtë studio. Kemi një lidhje direkte me Ervin Sotën, kryetari i operatorëve turistik Arta. Mirëmëngjesit, të përshëndesim. Mirëmëngjes, Alma, dhe faleminderit për ftesën. Ervin, besoja me sakt kur them që është një sezon premtues nëse i referohemi të paktën le të themi shifrave të para që na japin strukturat akomoduese, por edhe kërkesës për stafe. Gjithsesi fokusi i bisedës tonë sot do të jenë plazhet publike dhe le të themi lejet e marra nga bizneset, subjekte, strukturat akomoduese për të proceduar në këtë sezon të ri turistik ku dhe kontrollet kanë nisur. Si paraqitet situata? Atë situata e plazheve si vjet Përdisë realitetit ka patur pak një nga që fuk sistemi i ri online i ministrisë, direkt që bizneset aplikonin nga e-Albania, dhe ishe vit i parë që kjo aplikacion ndodhi dhe ndodhëm ta kontradita le të themi një disë menagjimit të bashkise dhe sistemit online, të cilat së fundmi me kontrolin e fundi që u bë në qytetin e Vlorës, i zgjidhur përthuajse në mënyrë përfundimtare. Denis, kur janë dhënë lejet paga shumë, pasi është folur për afatet vona? Po, është e vërtet, sepse kjo që thash më cifër, që kishte këtë lloj problemi që ndodhi, lejet normalisht u aplikuan që në periudhën e pranverës, edhe bizneset e fundit që u zgjidhën nga kjo lloj kontradite, ndodhi jo shumë më përpara se sa 10 ditë të themi për para, në të cilë kishte mbi vendosje dhe më të nishin disa persona të tjetë në kësizën plazhet që me të drejt nuk u takonte dhe shqyqyr zotit, themi lavdi zotit me tu në Vlorë, nuk kemi ata precedentët tragik që ka ndodhur në qytetet e tjera. Ne si shoqat jemi organizuar që këto lloj çështje të zgjidhim në mënyrën më të mirë të mundshme dhe deri tani nuk kemi pasur incidente të tilla, për janë zgjidhur në mënyrë ligjore, le të themi, me pranimin e të dyja palëve, por sot që po flasim, kësaj pjese i zgjon drejtim madje kur më bëhet ftesën, unë u interesova pak edhe më tepër për këtë pjesë, për të parë se mos kishte ndonjë problematikë të fundit. Deri tani ndjenjen time nuk ka patur, nuk ka më probleme, janë drejt zgjidhje gjithçka, çdo gjë përfundimtare. Dhe po të vini re tani për gjatë plazhit edhe çadrat edhe shezlonat janë vendosur po tuaj se të cilësora shu që shtanë më për para, tani afak, dhe Vlora si vjetë për i të realitetit ka dhe një plazh më të pasër për i të makinës teknologjike që të futur nga ana e bashkisë për pastrimin e të gjithjeve. Turizëm të pasër dhe jemi të lumtur që nuk kemi incidente. Ervin, ndalemi pak tek e-Albania, duke qenë se është një praktikë, le të themi që biznesi u njeh me të në pjesën e pandemisë, edhe pse në muajin e fundit tashmë është fakt i kryer që të gjitha shërbimet do të merren aty, është një praktikë lehtësuese, ndihmuese e thjeshtë për të gjithë biznesmenët të cilët duan të në një farë mënyrë të zënë pjesën e plazhit që do të shërbejnë në raport me subjektin që kanë. Po, për të qenë korrekt edhe të saktë në këtë pjesë. Unë e kam parë me detaje si funksionon. Nga ana funksionale parimore është shumë e saktë. Për mendimin tonë duhem bërë disa ajurnime shumë të sakta në teren. Nga ana praktike është shumë praktike sepse biznesi futet online. Shikon kartelën që është përballë kartelit e një kartel bregdetare, e cila është përballë biznesit dhe prioriteti është dhënë bizneseve që kanë edhe dhoma hotelerike, hoteleri e kështu me radhë, dhe pasaj bizneset që janë aty përgjatë në gomare, dhe aplikon dhe lidh kontratën dhe automatikisht i lidh aktivizohet një fatur që duhet paguar, shkohet në bank, paguhet kjo fatur, dhe gjithçka është shumë praktike, të themi, nuk është majo ana burokratike që duhet vesh në zyra e të tjere tjere. Çdo gjë pasaj të rjes në mënyrë automatike, thjesht duhet që inspektorët që janë në teren, duke evidentuar fiks si që janë parcelat të ndara si mbas kësaj hartës digitale, le të themi, shkojnë dhe
të vendosin pikëra që mos e merret vetë biznesi të mash metrat, nuk është normale. Automatikisht inspektorët duhet vend të ngulin flamurët, si mban metrave siç është paguar dhe siç është marrë sipërfaqja nga në përdorim nga bizneset përkatëse. Është folur shkon ka shkuar fal Zotit, ka shkuar në mënyrë shumë perfekte nga ana e menaxhimit të bizneseve. Në vitet e fundit është komentuar shpesh edhe çmimi i çadrave. Keni një koment për këtë apo i takon çdo subjekti personalisht të vendos për të? Atëherë, okay, komente. Ne do të merrem edhe me këtë pjesën pak më thellë në vimësi dhe në vazhdim të kohës, për sa i përket komenteve dhe disa blogjeve, le të themi, apo faqeve online që shpesh etiketojnë në mënyrë shablon për çmimet e shtrenjta të jugut, por do të ishte më e sinqertë dhe më e përgjegjshme që kur nxjerr diçka të tillë dhe ti denoncon dhe bën i bie që bën antireklam dhe bën një dëm shumë të madh në duke përgjigjësuar jugun dhe u po flasnin të Vlorës tani aktualisht, do të ishte e saktë dhe urtë që ta evidentojnë me emër, me mbi emër aty lloj biznesi dhe fatura të jetë shumë e qartësuar, sepse shpesh herë ka dalë që ka ndodhur komplet e kundërta dhe nuk do të doja që të bëj antireklam, po ju siguroj që nuk janë bizneset e Vlorës që abuzojnë, sepse jemi shumë të përgjegjshëm për çmimet. Për sa i përket plazheve, kjo ishte në termin e përgjithshëm. Për sa i përket plazheve, për sa kohë biznesi e merr në administrim, ka një përgjegjësi financiare, kosto financiare dhe përgjegjësi për mirëmbajtjen e atij plazhi, sepse kemi parë dhe plazhet publik që kanë ndodhur, i kemi parë në gjendje jo të pastër në të vende të caktuara, atëherë biznesi është i predispozuar që këtë breg ta mbajë në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Ashtu si që thash edhe në më përpara, në intervjuën e më pashme, bizneset janë investuar që të marrin shezlone edhe çadra sa më të mirë, kushte sa më optimale, ashtu ka ndodhur në 70% të rasteve, dhe çmimi vendoset është një çmim që vendoset nga vetë biznesi. Tani, në rastin konkret që po flasim për gjatë lumëmarrjes, çmimi mesatar është 5.000 lekë të vjetër, 5.000 lekë, çadër me dy shezlong, të cilësisë shumë të mirë. Pastaj çdo biznes e zgjedh që të bëjë atë konkurrencën e brendshme, por ju garantoj që kostot për këtë lloj biznesi janë konsistente, nuk janë. Për të shmangur paqartësinë, ndoshta duhet kemi çmime të publikuara në çdo plazh privat në këtë rast që zgjedh japi këtë shërbim. Kjo vlen, domethënë, kjo që sapo that vlen dhe me një do t'i vetë në grupin që ne kemi në WhatsApp-it, të sugjerim, sepse ne për ditë mundohemi të perfekcionojmë shërbimin dhe kjo gjë na ka shkëllë edhe përmirësime goxha të konsiderueshme, sepse çdo informacion kalon online, faktin 120 e disa biznese që janë biznese kryesore në Vlorë dhe i kemi dhe vrejtje për njëri tjetërin, gjithë krymën e harmonisë e kemi gjetur me njëri tjetërin dhe i mirë kuptojmë këto, për të perfekcionuar sa më shumë. Dhe kështë sugjerimi juaj tani ishte shumë i pistat, e mirë presim. Ervin, një pyetje të fundit, ç'është e vërtetë turistët e huaj kanë zgjedhur për herë Shqipërinë dhe në këtë vit të shumt në numër kanë bërë edhe përshtypjet publike të para. Ato përshtypje të cilat tashmë kanë se ku i publikojnë, janë mediumet online që u japin zë për të treguar se si po e përjetojnë Shqipërinë. Dhe një nga ato problematika më të shpeshta të diskutuara së të mos për bregdetin, po themi të jugut, ka qenë transporti publik, transporti interurban dhe ai urban në mënyrë që të aksesohet lirë dhe shpejt çdo destinacion. Është një problematikë kjo që i përket Vlorës? Është problematikë serioze, faleminderit që e prekë si temë. Është një problematikë për çdo vend turistik, rritje realitetit, kudo ku ne kemi udhëtuar, gjithse kush nga ne ka udhëtuar në vendet europiane, drejt atij standardi për cilin ne dhe politika po e kompon kaq fort të pjesën që t'jemi gjithë si Europa, por duhet jetë paralel në që se biznesi ka ecur disa hapa para dhe vërtet ka investuar goxha, në Vlorë janë bërë investimet konsiderueshme, japim Cezarit atë që ishte Cezarit, por kjo është një emet shumë e madhe që rëndon turizmit vronjat, sepse në çdo vend turistik shërbimi urban është primar
dhe turistët janë mësuar që ta lëvizin qytetin, ta kenë shërbimin të prekshëm në çdo kohë. Në vendet europiane ti mjafton të hapësh aplikacionin dhe aty të jep informacionin online i gjithë shërbimit urban. Do vesh në X stacion, do marrësh këtë linjë autobusit për të shkuar në këtë vend. Dhe kjo na mungon, kjo është një problem që ne e kemi ngritur edhe në vizimësi, kjo do ketë edhe një reagim shumë serios dhe përgjeshëm për këtë çështje, sepse është shumë e rëndësishme. Shërbimi urban që ne në këto kushte u bën, janë bërë këto investimet, e normalisht turia vjen duke ngrë, po që janë bërë, është fakt që janë bërë këto investime dhe përgjatë bulevardit të Vlorës dhe përgjatë segmenteve caktuara, dhe në 2025 po themi do bëhet aeroporti Vlorës, dhe është normale që ne të kërkojmë si gjithë Europa dhe jo lartë, po edhe afër, të kemi sistemin, pse jo të kemi metro, sepse do ishte shumë praktike që të kishte një komunikim nga aeroporti Vlorës drejt qendrës apo 2-3 pikave kryesore të qytetit Vlorës, ishte fitim prurës, pse jo të ishim menaxhuar një privat, të ishim menaxhuar dhe nga vetë bashkia apo cili do institucion, sepse siç dëgjuam dhe nga mbledhja e fundit që kryeministri bëri me kryetarët e bashkisë, idet janë të bukura, por në praktik duhen implementuar. Që ishe një pjesë që mua më të rëqi vëmëndjen personalisht, ishe që bashkit vetë duhet të gjinë alternativa. Unë jam pro i shfrytëzimit inteligjencës që kemi si kom, që ta shfrytëzojmë për të krijuar të ardhura, për të krijuar ekonomi. Dhe kjo do ishte një pjesë, pse jo. Dhe shërbimi urbani, autobuzave, jemi në vitin 2022, teknologjia vërtet ka avancuar, plus shto këtu që karburantet po shtojnë dhe nuk e dim se sa do shkoj çmimi karburanteve, sot në përbot ka autobuza elektrik. Dhe edhe kjo mund të jetë shumë e menaxhueshme nga bashkia dhe mund të marri të ardhurat të mjaftueshme për buxhetin, duke mos rënduar në taksa, sepse ka hyrë një tendencë që s'na del llogaria këtu të rrisim taksat. Nuk është kjo mënyra e shëndetshme. Atëherë, për sa kohë e pranojmë që të paktën ti themi gjëra trotë që janë, qeveria që është e majtë dhe anon nga sistemi social, është kjo qeveri që i takon që të ndjeki këtë lloj linje, sepse po të ishte një qeveri e djathtë që ka një tjetër lloj politike drejt kapitalizmit edhe do ishte më predispozuar që të anonte nga bizneset private, atë kjo qeveri ka gjitha shanset që t'i bëjë këto shërbime nga vetë bashkit, në mëzën t'jenë shërbime sociale dhe ne jemi dakord. Edhe për suporte apo për mbledhje dhe për organizime. Le të shpresojmë që do kemi një sezon të mirë me sa më pak problematika, Ervin. Falenderojmë shumë. Falenderit ju dhe shumë sukses në emisionin tuaj, shumë të rëndësishëm.